që Luizi Elli është kryer në një nga personajët me të dashur për publikun, kjo gjë tani më dihet. Dhuratat apo dedikimet për të nga fansat janë të shumta dhe këngëtari nuk nguron dhe këto këngëtari nuk nguron që këto momente emocionuese t'i ndajnë me ndjekësit e tij në rrjetet sociale. Së fundmi, ai ka habitur fansat ku ka postuar një foto në Insta Story me Valbona Selimllarin, të cilin e ka cilësuar si divën e bukurisë. Me divën e bukurisë, shkruan Luizelli në postimin e tij në Instagram. Këtë periudhë, ai ka dedikuar tërësisht projekteve të tij muzikore dhe jo vetëm. Ai është dhe protagonist në rol i filmit më të fundit shqiptar, i titulluar Në kuadrët e dashurisë.